Këtë qështje. Dhe në këtë konstelacion, një 21 vjeqare me një 71 vjeqar, i cili nuk ka qenë afarist, sigur e komplikon situatën dhe është shtirë në base të gjindet dhe shkaku në gjithë këtë. Por sa shpesh keni rastet të tila? Tash, keni parasysh se jene duke përkëguar edhe pak në kontita hipotetike, mirë unë do të mundohen të në mënyrë parinore të trajtojnë këtë qështje si të fenomen. Duhen të keni parasysh të ndrasin konkret, kemi të vëjnë me kynë dhe dve personale të shantajit, që është e sankcionuar me kodin penal të Republikët të Kosovët, dhe jo ratisht, kjo vej për penale është të sistemuar, apo bën pjesë në grupin brojt penal të vej për penale kunder pasurisë. Dhe këtë parimisht, kjo dhe për penale, me qenë se ka për qëllim kryqësi që të përfitoj në mënyrë të kundërndeshme, duke detyruar pra viktimin e kësaj dhe për penale, që të nëpërmend do një veprim, dhe mos të nëpërmend veprimin e taktum dhe në këtë mënyrë realizon një këtim pasuror, konsiderot se kemi të bëjmë me dhe për penale të shantajë. Dhe i përket aspektit nga praktika gjyqësore, unë mund që them që të domos me zhvillimin e shoqërit dhe marrëdhënieve ekonomike në shoqëri, veprat penale të tila rritën dhe janë më të pranishme. Kjo gjithashtu duke pasur parasysh se sigurisht që edhe zhvillimi teknologjik, me qenë se edhe kolegja gazetarja që e bëri përshkrimin pak tek të ngjarjes, si pas burimet të informacionit që i posedën, intizimja, po materiali i cilë ishte objekt qantajë dhe i viktimet, ishte bërë me celular. Kështu që prapë e thëmë se në këtë trendin e kryrës të këtyre vepra penale, krahas zhvillime shoqërore, sigurisht kemi të bëjmë edhe me ndikimin e faktorëve që kanë të bëjmë edhe me teknologjinë gjithësisht. Sakt, shkoda një pyetje fare praktike, ta zëmë nëse personin në fjalë dënohet, dëshmohet dhe arrihet të faktohet që ky person, pra kjo grua 21 vjeqare ka shantazhuar këtë 71 vjeqare, në përpos aspektit penal, a detyrohet që të kthej paratë mbrapsht më pas për familjen dhe apo të dëmtuarin? Po, absolutisht, me qenë se